Miqtë të Publiart, përshëndetje. Në këtë video të Publiart, me fakt do t'ju tregojmë dhe do ju demonstrojmë me fakte se si të kuptoni që ai apo ajo përballë jush është një luan tipik. Qëndroni me ne në këtë video dhe mos e humbisni. Një sezon luan është ky me shumë karakteristika të veçanta që ja vlen për të mos u humbur në këtë video të Publiart dhe për më shumë të tjera, mos harroni të bëni subscribe. Megjithatë, do të vijojmë njëherë me tiparin kryesor që është fytyra. Fytyra e luanit. Shumica e njerëzve të luanit i kanë tiparet si të maceve, sidomos në fytyrë. Sytë janë shpeshherë të mëdha dhe padyshim dallohen për zhdërvjellsinë, por dhe për shkëlqimin. Ngjyra e syve mund të jetë ose në gri dhe në blu dhe gjithmonë duket sikur lundron të jetë me një buzëqeshje në sytë e tyre. Lëkurën e kanë zakonisht në gjendje shumë të mirë dhe me ngjyrë me pigment tepër të artë. Kjo do ta specifikonte luanin si një lloj tipik të vrasht. Elementi i dytë do të jetë trupi. Zakonisht njerëzit e shenjës së luanit janë të gjatë, por kanë gjithashtu dhe një shtat të shkurtër. Ata të cilët janë të tillë, duket sikur janë me të tjerë në një dhomë dhe ju do të vini padyshim luani në krye. Këta janë njerëz të cilët në përgjithësi janë me krekosje natyrale në lëvizjet e tyre. Luanët cilën sikur janë madhështorë dhe bëjnë lëvizje të matura her pas here. Burri luan. A jetën dhe e mbajnë gjoksin jashtë, shpatullat e ti janë të forta dhe po kështu janë dhe krahët e ti. Janë gjithashtu me kokë të madhe e cila është e vendosur në një trup të bukur mashkullor. Gjithashtu, kur lëviz, luani i derdh hapat e mëdhenjë dhe gjithashtu është i shpejt me një lecje e cila mund të jetë diku e lehtë, por krahu tjetër mund të duket dhe si një balerini mrekullueshëm, sepse i zakonisht kale të themi të drejtë një trup elegant. Kur ai qesh me shpirt, duket sikur ulëret një luan i vërtet. Endon se këmbët e tij mund të jenë të shkurtra në krahasim me gjatësinë e tij, duket qartazi se trupi i tij është i fortë dhe po ashtu janë dhe duart e tij. Gruaja e luanit, ajo është e vërtet, është e hollë, është e gjatë dhe këmbët i ka të shkurtra, nëse i referohemi gjatësisë trupore të saj. Gruaja e luanit sillet si një luaneshë e vërtet, me krenarinë e një mbretëreshe. Fytyra e saj është tepër e gjerë, sytë e saj janë zakonisht të mëdhenjë dhe tepër të ngrohtë nga krau tjetër. Ajo mund të jetë me një hund të rregullt me vesh të vegjël. Qafa e saj nuk është i gjatë dhe diçka që e specifikon do të ishte dashamirësia e saj. Nga krau tjetër do të ishte një person bujar për të ndihmuar të tjerët. Kjo ishte gjithçka përgatitur në këtë video të Publialb. Mos u largoni pa bërë subscribe dhe qëndroni me ne në vijim. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe.